Një ditë një person pasi u ngatërruam në fjalë më tha shkofsh në xhehenem. Unë u ndjeva shumë keq sepse e dua shumë atë person, por edhe më erdhi shumë rëndë sepse kjo me të vërtetë ishte një fjalë shumë e rëndë. Çfarë më këshillon? Këshilla ime është mos e vrit mendjen fare, futi zero, zeroje muhabetin, futi i mendje të lehtë, themi ne nga Shqipnia mesme, futi i mendje të lehtë, mos e vrit mendjen fare, hiç. Edhe këtë njeri hiqe nga lista e njerëzve të afërt. Pra një njeri që, si me thënë, në një ditë të kthjellët, në një mot të çelur, për shkak të një ngatërrese ku dëgjon, thotë shkofsh në xhehenem, ky nuk është normal si njeri. Për këtë arsye ka thonë ai i moçmi, më mirë një armik të mençur, sepse një ditë kur të më shohë që jam në drejtën do të bëhet me mua, se sa një mik budalla si puna këtij, idiot, sepse ky në momentin që nuk do të jetë në interesin e tij, do të më bëjë armik. Kështu që larg këtyre njerëzve, këta njerëz i paç në kontinent tjetër, jo më me i pas në lagje apo me i pas shok me u shoqëru.